Dorheqja e kryetarit të kuvendit Ilir Meta, i akuzuar si porositës i vrasjes së dy deputetëve, konsiderohet nga eurodeputetët si një akt i detyrueshëm për standardet demokratike. Në përfundim të samitit të Partisë Popullore Evropiane që u mbajt në Bruxelles, ku mori pjesë edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme të Partisë Evropiane Elmar Brok, e konsideroi të çuditshëm faktin që kryeparlamentari nuk ka dhënë ende dorëheqjen në një kohë kur ka nisur një hetim lidhur me akuzat ndaj tij. Is the real reason that he has ordered murders? Së pari është detyra autoriteteve shqiptare që të hedhin dritë mbi çështjen dhe të kryejnë hetimin. Nëse ka akuza për kreun e kuvendit që ai ka urdhëruar dy vrasje, atëherë është prokurori i përgjithshëm ai që hap hetimin dhe në rrethana normale në këtë rast, në një vend demokratik, kryetari i kuvendit jep dorëheqjen. Nëse hetimi është në vijime sipër nga autoritetet shtetërore, atëherë do të ishte e çuditshme të mos i jepej dorëheqja. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë mbështetjen e drejtuesve të vendeve dhe qeverive anëtare të Bashkimit Evropian, drejtuesve të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe Parlamentit Evropian, në aksionin që ka bashkuar opozitën dhe qytetarët shqiptar, atë të pastrimit të politikës dhe administratës nga personat e inkriminuar. Pas këtij takimi, Basha iu përgjigje dhe interesit të medjave. Pata rastin të informoj të gjithë bashkëbisedusit për situatën jashtëzakonisht të rëndë në Shqipëri, për mos implementimin e marrëveshjes së dekriminalizimit, për skandalin Doshi Meta dhe për pjekjen për ta mbajtur të fshehtë 6 muaj si një klik brenda shtetit dhe jo si një shtet ligjor, si dhe për përpjekjen e vazhdueshme për të fshehur të vërtetën, për të trysnuar hetimin dhe për të drejtuar hetimin në hullin ku dëshiron Zoti Meta, kryeministri apo ministri brendshëm. Siç mund ta imagjinoni, këto ishin jashtëzakonisht shokuese për bashkëbiseduesit që i dëgjonin për herë të parë, të cilët po kështu si kundërpartët, kolegët bashkëpunëtorët, të cilët ishin mjaft informuar për situatën, konkluduan se një situatë e tillë përbën jo vetëm një rrezik, një kërcënim për shqiptarët dhe për të ardhmen e tyre europiane, por edhe më gjerë. Ndaj na dhanë mbështetje plot dhe të gjithanshme Partisë Demokratike, mua si kryetari i saj, opozitës dhe aksionit ton me qytetarët shqiptarë për të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm demokratik për ta kthyer këtë menzyrë, këtë tragjedi në një mundësi të artë për të pastruar politikën dhe institucionet nga krimi dhe personat me rekordet të tmerrshme kriminale. Kjo mbështetje është jashtëzakonisht e rëndësishme. Dhe vjen për një çështje që nuk i ndan shqiptarët, nuk i polarizon shqiptarët në të djathtë e në të majtë. Siç tregoi dhe protesta e tentës së kaluar, siç po tregojnë protestat e përditshme, shqiptarët janë më të bashkuar se kurrë në thirrjen për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Dhe kur them shumë sadërmuese kanë parasysh edhe të majtët, të cilët nuk mund pranojnë që ata, fëmijët e tyre, që janë diplomuar në universitetet normale apo dhe në perëndim, të mbeten pa punë ndërkohë që krimi dhe kriminalët marrin vendet e punës në shtet dhe përmes trafiqeve dhe influencave pasurohen çdo ditë. Kjo është një çështje e emergjencës kombëtare. Kreu i opozitës shtoi se të gjithë partnerët ishin në një mendje për domosdoshmërinë e hetimit të plotë të çështjes Meta Doshi dhe për respektimin e standardit evropian të dorëheqjes. Edhe këtu në samit u diskutua gjerësisht për domosdoshmërinë për të mbështetur besueshmërinë dhe objektivitetin e këtij hetimi përmes institucioneve europiane, angazhimit dhe mbështetjes morale dhe teknike në hetimin për të qenë sa më objektiv në mënyrë absolute dorëheqja e një personi me pushtet të tillë si kryetari i kuvendit u konsiderua një standard evropian për të përmbushur automatikisht në rastin e një skandali, e një akuze kaq të rëndë si ajo nën të cilin është vendosur Ilir Meta.